Buska, Basen, Banushi, Tapi gjatë, janë bukur atje, me kokë atje, Shekaj për pak, jo, ishte numri 14, pra, i Veleçikut, Zymeri që nuk ka përfituar. Por gjithsesi, Veleçiku nuk ka humbur gjë, sepse duhet të shkojë Banushi përsëri dhe goditit këndore. Shumë punë për Banushin. Këto 24 minuta e gjysmë lojë sipas kronometrit, Banushi mjaft aktiv pra në goditje këndore, por edhe në goditje standarde. Banushi. Në majta si një rreziku. Ka shkuar edhe gjysmë stema ishte atje. Banushi Togasi. Zaraj çoi. Zaraj, Zaraj. E djathta, çfarë goli! 1-0 Zaraj. Goli shkëlqyer i Zaraj. Pritej kjo. Zhbllokon ndeshja. Dhe Banushi janë dy kaldrunas pra, është Arsen Banushi, por është edhe Zaraj, që deri tani e mundin Gramshin 1-0. Janë dy kaldrunas pra. I thash para Dy ndeshjes, bashkëjetar, është ton, dy ndeshja jote kaldrunas. kjo. Zaraj, që është shuar Zaraj. Ish Gramshin son top i fort, vështirë. Daniel, Kaçaj. Gjudi fort. Arsen Daniel. Arsen Top i mbetur është në zonë. Daniel e ka marrë ata që ka kërkuar. Një barazim pa merituar mund të themi, por Daniel e bravo.